Ndërkohë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka zhvilluar një takim me kryetarin e presidencës së Bosnjë-Hercegovinës, Zhelko Komšić dhe antarin Denis Bečirović. Takimi është zhvilluar në Francë, ku kryeministri po qëndron në kuadër të forumit të paqes. Kurti ka thënë se në këtë takim kanë diskutuar mbi rëndësinë e zbatimit të plotë të marrëveshjeve të procesit të Berlinit në mënyrë specifike për marrëveshjen për lëvizje të lirë dhe letër njoftim. Gjithashtu në takim thuhet se është folur edhe për mundësinë e thellimit të bashkëpunimit në mes të dyja vendeve. Kurti po ashtu po merr pjesë me ftesë të presidentit të Francës Emmanuel Macron, i cili ka bërë hapjen e forumit të enjtë në mbrëmje. Kryeministri Kurti ka qenë pjesë e darkës me krerët të shteteve dhe qeverive pjesëmarrëse në këtë forum. Të shtunën më 11 nëntor, duke filluar nga ora 10, në kuadër të ditës së dytë të forumit të paqes, kryeministri Kurti do të marrë pjesë në panelin e diskutimit me temën Krimi i paqes dhe ndërtimi një bote më të sigurt. Ndërkohë që gjatë qëndrimit atje do të zhvilloj disa takime, është në njoftim. Ndërkohë, në raportin e së mërkurës nga Komisioni Evropian, Kosova është vendi vetëm, të cilët nuk i dhënë rekomandime për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Përkundër që aplikimi ka pothuajse një vit që është bërë. Nga partia në pushtet akuzojnë BE-n për çasje të padrejtë,